Muharrem Ahmeti, në fakt, ti e besimtar musliman. Po, elhamdulillah. Gjithkohon ke qenë apo jo? Po, mua më lejon, besoj, nuk është blasfemi, po të them që ti e vetëm 33 vjeç dhe ke fiks moshën kur vdish Jezusi, Muharrem. 33 vjeç, moshe artë shumë, moshe bukur shumë, ej, 33. Vitit e para dijetës, Muharrem, ti i kaluar në Maqedoni. Në fakt, origjina jote cila është? Unë... Ti e shqiptar nga Maqedonia? Po. Po si ka mundësi që ti erdhe në Tiranë? Tani, nga ana gjyshit, gjyshi është korçar. Nga korça? Po, Muharremi i parë që më kalen emrin mua. Po. Kështu që është pak histori e gjatë, po nuk du të futem aq thellë. Gjyshi ka jetu në korç, pastaj ka kalu në orë. Nga ana gjyshit, nga ana e babait apo mamas? Mamas. E mamas. Po nga ana e babait jeni nga Maqedonia? Nga Maqedonia. Bukur. Po jeni shqiptar të Maqedonisë? Po. Muharrem, në fakt, vitet e para të jetës, si thash, i kalove në Maqedoni, dhe ke ardhur në Shqipëri, në ç'a moshe ke ardhur Shqipëri që jeni instaluar me familjen? E kam marrë 17 vjeç. 17 vjeç. Në fakt, miqtë tu dhe fansat të thrasin Rem Tirana, po. Sepse famën në fakt e fitove në Shqipëri, Muharrem, apo jo? Po, fiks. Nëna dhe baba janë njohur në një gëzim familjar dhe atje u dashuruan. Ti ke tre vëllezër, Muharrem Ahmeti, a merr ndonjëri me muzikë? Ja. Jo, ja. Vetëm ti? Vetëm. Ata tre tjerët bëjnë punë të tyre, a? Po, normale, po. Ti thua, Muharrem, jemi rritur me vështirësi në atë kohë si gjithë të tjerët. Ndërkohë që po fletë për fëmirin dhe që je rritur në Ohor, apo jo, në Maqedoni. Po. Dhe atje kishte vështirësi? Po, normal. Kur ishe i vogël, deri në moshën 10 vjeç, Muharrem, ti bëje koncerte me fëmijët dhe këndoje. A është e vërtet që të zbuluan si talent ndërsa këndoje në rrugët e Ohrit? Po, e vërtet. A? Po. Përveç se këndoje, si kaloje kohën në rrugët e Ohrit? Bëje ndonjë punë tjetër? Jo, unë gjithmonë do të thotë edhe nëna ime. Aha. Shpeshherë kur bënte punë të shtëpisë për shembull, këndonte ndonjëherë. Aha. Edhe unë kisha shumë. Këndonte mamaja? Po. Dhe ti atje kisha ëndër. Që ta dëgjoja gjithmonë e dëgjoja. Pastaj atë që mësoja, për shembull, që dëgjoja nga nëna, gjatë gjithë ditës këndoja të këngë, për shembull, ose atë melodi. Na urdhë. Dhe bëhet fjalë për moshën sa? 5 vjeç, 6 vjeç? 6-7 vjeç, aq. Për gjithë ata që janë kurioz të shohin se si ka qenë Muharrem Ahmeti i vogël, zonja zotrin, Ledio ka gjetur Muharrem dy video të vitit 1995 në internet. Video xhirua në 17 qershor të vitit 1995, që i bie tambrama sas, i bie 20 e 2 vite përpara apo jo. Ndërsa ti, Muharrem, i uru në një lokal në Orë, këndon disa këngë të Lepa Brenës në serbisht, o plak. Po. Dhe bukur arë që në kraun tënd, ne do e shohim tani, në kraun tënd ishte ulur, ishte buri i Lepa Brenës. Po. Ishte ti këtu, ishte buri i Lepa Brenës tu, ja ta shikojnë videon, shikojnë, gje pa parë. Ishte da jam lom, që me ka zastonon, Ista sudu fina čeka Jedno kad se zaljubiš Bit će ti jasno Zašto se luduje Zašto se tuguje Jedno kad se zaljubiš Bit će ti jasno Zašto se luduje Zašto se tuguje Zašto su noći tuge Zbog čega nema zna Zašto se čaša Ispija Zašto su noći tuge, zbog čega nema zna? Zašto se čaša ispija na drag? Mnogo vola ima u njegovoj duši, samo može ljubav čoveka da struši. Mnogo vola ima u njegovoj duši, samo može ljubav čoveka da struši. Zašto se čaša ispija?
qëmë, unë nuk jam, përveç të jëjë, asë gjësë kam, dhe pësë shë... Ej, njërëve. Ja, i sekundë. Dhe interesant dhe është moshën 7 vjeqë e gjysëm e dëgjua se si këndonë dhe në 95-ën, kemi video tjetër e djo? I sekundë. Kemi tjetër e djo? Kemi dhe i video tjetër, po. Pa jo, qa është? Kjo është një koncert që ka qenë ohër. Prapi vogël? Po, prapi vogël. Ja ta shohim dhe këto, ja ta shohim dhe bastë, përsa e është, shive në qikë, shive muaremi. E kam parë? Shive, e ke parë ti? E kam parë. A që më gëstëm, e shilëm duke. Ti vdesë muaremi. Dhe përveç tjera dhe një fëmi i bukur, e patë me kostumë sa i bukur ishte, ta mbrama e patë, e Gjulio, ti ke partë video vetë në internet, e? E muarem, ku shef tani të gjitha këto, qa ndjesi e ke? Të vjen keq për vitet që ikën? Po. A, të vjen keq, e? Ty, ta, kure me ndonë. Njëri, a i buri që pa me atë këmishën si me, që po të ti të dorën një qafë të video e para, a ishte buri i Lepa Brendës? Po, ishte buri i Lepa Brendës. Po, u ndonë rastisht në tavolinë, apo si? Jo, unë do të thot në atë kohë se unë shumë i vogël dola dhe këndoja këshu në për festat ndryshme. E dishin që një quni vogël këndon ka zëtë mirë. Në orë ishte atje, në orë. Po, në orë edhe në atë video aty ishin koncertet ku bote Lepa Brena në për Macedoni. E dyta që panë tani? Po. E sa të e para në lokal? Unë mora pjesë për ertë parë ke koncertet e asaj. Dhe koncertet e Lepa Brenas? Po. Pa e këta kuar dhe Lepën besoj? Po, po, po. Po nuk ka rriti do të këndosh me të? Jo. Jo. O, Lepa tani që flasim, është gjallë apo jo? Po, është gjallë. është gjallë. Po, besoj se nuk këndon më është, e vjetër në moshë. Jo, tani jo. Ndërkohë që buri, ishë buri saj që pam në video në fillim, a i zotria që ishe në kraun tënë, në fakt ka qënë tenist? Tenist, po. Ka luetë tenist dhe që e Slobodan? Slobodan. Zhivojonovic. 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 Në fakt, muarem, ti vazhdo të flasësh, e flet... Po, i flasë. Makedonisht? Po, më flasë. Flet, ë? Në nuk e ka haruar si gjuhë. Jo, jo. Qaj, po, po, le t'jo. Në fakt, është një personaj shumë i njohur. Po? Që ka bërë një kërkesë në fakt në emisionin tonë. Që ka ardhë në studio. Është një këngëtar tani që le të do më kujtoj emrin, se unë gjithmonë i haroj. Si ka emrin, le t'jo? Super Sako. Super Sako, që vjen nga Amerika, po, ishte para pakosh në emisionin tonë këtu. Dhe pa pritur duke i vënë këngët e tij, në fakt, shohim që Shumë këngë ja kanë vjedhur Super Sakos. Njëra këngë, ajo Migna, që është... Migna, po, Migna, ishtë duke promovuar një këngë Migna të Super Sakos, një këngë shumë interesante. Dhe, pa pritur në ofutën gjithë këngë të vjedhura, muarem, dhe pritur më thëtë mua, dhe i themon Super Sakos, ali si ndjesh që të vjedhin këngë, vjen kej, thot, ali, se unë s'kam dhenë asë një autorizim, thot, që ti marin, po në qësë të ka një këngë tar, thot, që do doja vërtet këndon të këngë të mija, thot, është vetëm njëri kush i thashun, muarem Ameti, thot. Ishte pa përgatitur, prak. Ja, shiko, le ta ndjekim, ja. I want to thank the Albanian people for making this song a hit in Albania. Do t'i falenderoj shqiptarët që kanë bërë një version të këngës time sepse gjithmonë i kam dëgjuar këngët shqiptare dhe para ardhmë në Shqipëri. Before I came to Albania, there's one singer that I love, Albanian singer, but he sings as like a mix of gypsy music, which is Muharrem Ahmeti. Është një këngëtar që më pëlqen shumë, është Muharrem Ahmeti. I want him to sing this song. Dua ai ta këndoj këtë këngë. Muharrem Ahmeti e është këngëtari preferuar Super Sako, sa po na i tha tani. Është shqiptar sigurisht Muharrem Ahmeti, nëse na dëgjon. Super Sako të zgjodhi ty Muharrem Ahmeti ta këndosh të këngë. Mirë, mirë.